E kremtja e sotme e pagëzimit të Zotit ton Jezu Krishtit mund të ngjall pak habi në secilin prej nesh. Të mendojmë se Jezu si kishte nevojë edhe ai që është hyj vërtet të kishte pagëzimin si falje mëkatesh, në fakt duket shumë e habitshme. Por pagëzimi që po bën të shëngjoni nuk ishte si pagëzimi që do të jepnin më vonë apostujt me urdhën të Krishtit në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë për fillimin e hirit hyjit në ne, në të tjerë edhe për faljen e mëkateve. Pagëzimi i gjonit ishte pagëzim për kthimin, ka Zoti për afrimin sa më shumë me të. Për dëshmuar Izraeli një kohë ecit, ka hyj, ka hiri i tij, bashkimit me hirin e tij. E në këtë prizëm mund të kuptojmë pse Jezusi shkon të pagëzohet. Habitet edhe vetë gjoni kur e sheh Jezusin se është në rresht së bashkut me tjerët dhe dëshiron edhe ai të pagëzohet e të dëshmojë se dëshiron të afrohet hyjit. Në fakt gjoni në unëzidhin e sotëm i thotë Jezusin, mua më duhet të pagëzohem prej teje, e ti po vjen të kun, por Jezus i përgjithit me të fjalë interesante, lëre tani, sepse kështu nga ka hije të kryim çdo gjë që përkon me vullnetin e hyjit. Pra Jezusi nuk dëshiron të largohej nga ky rast për dëshmuar përkatësinë e tij të plotë ndaj Atit vet. Dhe kjo gjë po i kërkoi Izraelit të dëshmonte përkatësinë ndaj hyjit në këtë kohë që ishte shumë urgjente, sepse vetë Mesia kishte ardhur në mesin e tyre. Sa bukur Jezusi nuk hum rast, edhe ato raste që mund të duken se ja ulin dinjitetin, nuk hum rast për dëshmuar përkatësinë për Atin e vet. E sa shumë ka për të na mësuar nesit krishterë që të mos humbim raste për dëshmuar fenë tonë. Edhe kur na duhet të shkojmë kundër botës, edhe kur na duhet të jemi të veçantë, ndryshe nga bota. Jezusi këtë ka bërë në fakt, ka qenë shumë ndryshe nga të gjithë. Si njëri patjetër ishte njëri në kuptimin e plot të fjalës, por shumë ndryshe për sa i përket mënyrës se si arsytonte në dashuri për hyjin, Atë dhe për secilin prej nesh. E për të na treguar këtë lloj veçorie të Krishtit, Zoti sot na ndihmojnë leximet e tjera. Në leximin e dytë, në fakt Shën Pietri dëshmon mirësinë e Krishtit kur thotë ai e përshkoi vendin duke bërë mirë. Sa bukur Jezusi që përshkon vendin duke bërë mirë. Ky është imazhi që i ka krijuar Shën Pietrit. Nuk besoj se për rreth Jezusit në atë kohë vlonte edhe as drejtësia, harmonia në qytet, por gjithsesi Jezusi vazhdonte të bënte mirë, vazhdonte të ishte i ndryshëm në kuptimin njeri i plot, në dashuri për hyjin dhe në dashuri për njerëzit. Leximi i parë flet për shërbëtorin e hyjit, i cili do të ishte krejt i mirë. Është profecia e Isaisë profet, në fakt, që përshkruan kështu Mesin që do të vinte dhe ne e kuptojmë njëherë se në Jezusin sa të vërtetë dalin këto fjalë. Thot Isaia, ai s'do ta thyej as kalamin e coptuar, s'do ta ndal as fitilin tymues, dhe pa u trembur, ai do ta shpall të drejtën. Është i mirë Mesia, s'ka frikë ta shpall të drejtën, dhe e bën këtë nga që kryesorja për të është që të kryej vullnetin e Atit vet. Në fakt Jezusi dikon tjetër thot në Ungjill, ushqimi im është që të kryej vullnetin e Atij që më dërgoi. Ai që e dërgoi. E këtu kuptojmë se sa e rëndësishme del ky episod i pagëzimit të Zotit tonë Jezu Krishtit, edhe si dëshmi e Atit mbi birin e vet, dëshmi që duhej dëgjuar nga të pranishmit, sepse në atë çast që u pagëzua thotë Ungjilli, Jezusi doli nga uji dhe u hapën qiejt, u pa shpirti hyj që po zbriste por si plum mite, dhe zëri që vinte nga qielli, zëri i Atit, pra që thotë ky është biri im i dashur, të cilin e kam për zemër. Ky është biri im, thotë Ati. Na e thot ne, në fakt, që të kuptojmë se Jezusi nuk është thjesht një profet i madh, një njeri me moral të lartë, një njeri intelektual, që i ka thënë botë disa parime të larta, por është vetë biri i hyjit në mesin tonë. E prandaj nuk duhen dëgjuar ato mendime që nga njëherë dhe në bazë të teologjisë përpiqen të thonë se hyji nuk mund të ketë birt të vetin. Kush mund të vendosë një gjë të tillë? Hyjin nuk mund ta përcaktojmë ne, hyjina është zbuluar i tillë, si trini, dhe ne thjesht i hapemi kësaj zbulese. Por ata që përpiqen të manipulojnë teologjinë edhe në këtë pikë, në fakt janë njerëz që përpiqen të manipulojnë edhe shoqërinë, dhe për t'i larguar nga dashuria e madhe që Jezusi, biri i hyjit, ka predikuar, pra dashurinë deri më ekstreme për hyjin Atë dhe për secilin prej nesh, dashurinë edhe për armikun. E për ta zbutur, tham, këtë nivel dashurie që Jezusi kërkon, atëherën kanë dashur të zbehin edhe identitetin e ti të vërtet që është biri i hyjit, që të mos i dëgjohet fjala. Është shumë djallëzore një kurthe tillë. E këto lojra teologjike, lojra djallëzore teologjike, dalin nga zemra po as djallëzore që luajnë edhe me turmat, sepse duhen t'i qojnë aty ku duhen vetë. Por ne të krishterët kemi ndihmën e Shpirtit të Shenjtë,
e nuk duhet kemi frikë, ai na ndihmon me mënyrat e veta për të kuptuar hilet që fshihen pas këtyre rrymëve të ndryshme, mendimesh mbi Jezusin, që fshihen natyrën e tij të vërtet hyjnore, edhe pse e quajnë njëri të veçantë e përsëritur. E sikurse në shpirtin shenjtë që zbret në trajt plumi mbi Jezusin, Ati bën dëshmi për birin, në pokot shpirt shenjtë, Ati na ndihmon edhe ne që të besojmë të vërtetën e madhe mbi birin e vet të dashur. Por ka edhe diçka tjetër shumë të rëndësishme. Pagëzimi i Jezusit, si çasti në cilin Ati bën dëshmi të vet mbi birin e tij, edhe si çasti kur shpirti i shenjtë zbret mbi të në trajtin e plumit, ka pas një ndikim të madh edhe mbi vet natyrën njerëzore të Jezusit. Ishte vërtet se në atë kohë një djalosh që nuk i kishte mbushur ende të 30-tat nuk mund të fliste në publik. E duke respektuar këtë zakon të kohës, Jezusi vetëm pasi mbushte 30-tat pagëzohet në lumin Jordan nga Gjoni dhe fillon edhe veprimtarinë e tij publike me mrekulli të ndryshme. Por nuk e fillon pa marrë forcën e Shpirtit të Shenjtë. Mund të na çuditësin edhe ne të gjithëve kjo fjalë, forca e Shpirtit të Shenjtë, që duhet Jezusit, që është vetë hyj, pra e tham, forca e Shpirtit të Shenjtë. I duhet natyrës së tij njerëzore. Ajo natyrë duhet të mbushet e të gjitha, të lyhet, fjala Mesi do thot i lyhur, të lyhet me shpirtin e hyjit në plotësi për të dëshmuar më lehtë natyrën e tij njerëzore, të dëshmojë natyrën e tij hyjnore të veten dhe të krijojë trinitetin e shenjtë të Atit e të Shpirtit të Shenjtë. I nevojitej kjo forcë e Shpirtit të Shenjtë, natyrës njerëzore të Jezusit, që edhe vetë si njeri, natyra e tij njerëzore të kuptonte natyrën e vet hyjnore. Janë tema teologjike që ndoshta neve na bezdisin, por që tregojnë se sa madhështor është vetë biri i hyjit që është bërë njeri dhe ka dashur për ulej aq fort sa që ta fshihte në një farë mënyrë natyrën e tij hyjnore dhe të zbulonte pak nga pak në njerëzinë e tij edhe hyjninë e tij. E në këtë proces të madh i është dashur edhe forca e Shpirtit të Shenjtë. Ti afrohemi pra Jezusit, birit hyjit, i cili me dashuri të madhe dëshirën të na mësoj edhe ne që ta përshkojmë vendin, ta përshkojmë shoqërinë ku gjendemi duke bërë mirë, e kur ta kemi të vështirë, me këmbëngulje të kërkojmë forcën e Shpirtit të Shenjtë. Ai që ka vepruar në Jezusin birin e hyjit, vepron edhe sot e kësaj ditë në kishën e tij, duke na dhënë shtysat që ai ditë japet të sajoj në ndërgjegjen tonë, për të kryer edhe ne vullnetin e hyjit derisa një ditë të bashkohemi në lumturinë e Trinisë së Shenjtë.